Për opozitën, zgjedhja e kreut Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta në postin e presidentit të Republikës është thjesht pazar. Nga çadra e protestës, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se votimi i Metës në kryet të shtetit tregon se demokracia në Shqipëri është thjesht fasadë. Tani e trajtojnë si një rifugjo, si një plaçk për të kënaqur orekset e njëri tjetrit dhe për të mbyllur pazarin e pisët. Basha ka përsëritur se qeveria teknike është vetëm një zgjidhje për situatën e krijuar, duke paralajmëruar kryeministrin Edi Rama. Rruga e çmendur në cilën kërkon ta fusë Shqipërinë është një rrugë qorre. Në këtë rrugë, ku ai dëshiron të tërheqë një popull të tërë, në zgjedhje pa alternativë, pa opozitë, në votime të diktuara nga krimi, është rruga e shkatrimit demokracisë dhe instalimit institucional të tiranisë së krimit, drogës dhe korrupsionit. Nga ana tjetër, alatët e Partisë Demokratike zhvilluar një takim me diplomatët e akredituar në Tiranë, ambasadorin amerikan atë të SBE-s dhe ambasadorin e Bashkimit Evropian. Takimi ishte për të njohur kryetarët e partive të vogla me negociatat e zhvilluara të martën, por sipas alatëve të PD-s, qëllimi ishte për t'i bindur të hynin në zgjedhje. Por alatët e Partisë Demokratike një ditë para regjistrimit të kandidatëve mbeten të vendosur të qëndrojnë jashtë procesit zgjedhor, duke mos i kursyer kritikat për rolin e ambasadorëve në situatën politike. Unë i shpreh edhe ambasadorit të OSBE-s që ai ishte përgjegjës i kryesor për këtë krizë, për faktin që ai është shprehur publikisht një ditë përpara që nuk ka kohë për numërimin elektronik, një kohë që sot thonë ka kohë, pra ishte një shprehje e papërgjegjshme e tij, ndoshta për shtyr mandatin e tij. Pas takimit ka reaguar edhe Partia Demokratike, e cila e informuar nga aleatët ka kritikuar ashpër ambasadorin Romana Vlautin, e cila sipas Partisë Demokratike shtrembëroi të vërtetën rreth negociatave. Partia Demokratike shpreh shqetësimin e thellë për dezinformimin e partive të vogla parlamentare nga ana e ambasadores Vlautin dhe thekson se qëndrime të tilla qartazi të njanshme dhe dezinformuese nuk e shërbejnë as pak zgjidhjes së krizës, por përkundrazi ndihmojnë në thellimin e saj, shkruhet në deklaratën e PD-s.